Ndoshta jo të gjithë e dinë, por dokumenti origjinal i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor 1912 rezulton në zhdukur. Versioni që qarkullon sot është një riprodhim i këtij dokumenti që u publikua në vitin 1937 nga Lev Nosi, me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë. Historiani Kristofer Ashri ka lënë ndoshta dëshminë më të vyer lidhur me vendodhjen e origjinalit, por ai nuk përmend emër gjatë kësaj dëshmie. Në një intervistë për Dita pak para se të ndëronte jetë, Ashri tha se një person ja ka treguar këtë dokument në 1962, por nuk ka pranuar ta dorëzojë zyrtarisht. Por Nari Saj tha se ja kishte dorëzuar Ismail Qemali me dorën e vet. Ai kishte edhe një letër të Ismail Qemalit që i thoshte: "Ta kesh kujdes, ky është dokument i madh me rëndësi të jashtëzakonshme. Ai e mbajti dhe nuk donte ta jepte, ndoshta kishte frikë. Unë kam folur vetëm me këtë person dhe jam munduar që t'ia dhuronte muzeut kundrejt një shpërblimi. Por ai dorëzoi vetëm disa dokumenta. Kjo është historia originalit, unë nuk mund të them më shumë. Ai dokument ndoshta ekziston edhe sot, kush e di, ndonjë ditë mund të dalë befas, sepse është një dokument me vlera të ralla. Kushdo që e ka marrë nuk ka mundësi ta ketë prishur, do ta ketë ruajtur. Edhe nga ana materiale ai ka vlera kolosale," tha Frashri. Historiani Ilirim Dervishi e mbështet këtë version. Ai thotë se viti humbjes së gjurmëve të dokumentit të aktit të pavarësisë koincidon me vitin kur Qazim Bej Vlora, djali i dytë i Ismail Qemalit, të shpërngulur nga Shqipëria për në Struk, ku jetoi 17 vitet e fundit të jetës së tij. Qazim Bej Vlora ishte sekretar personal i Ismail Qemalit, ndërsa pas shpalljes së pavarësisë ishte edhe shefi kabinetit të tij. Një pjesë të madhe së dokumentacionit të shtetit shqiptar Qazim Bej Vlora i solli në Struk, thotë Dervishi. Nga dëshmitarët e kohës, pas vdekjes së Qazim Bejut, nga shtëpia janë nxjerrë një sasi e madhe librash dhe dokumentesh nga punëtorët e pastrimit komunal. Në vitin 1975, shtëpia bëhet pronë e Ramazan Azizit, i cili bëri disa riparime të vogla, sidomos në çati. Nga biseda e zhvilluar me pronarin aktual, mësojmë se në çati janë gjetur një sasi librash me shkrim arab, të cilat i ka hedhur. Më pas vazhdon se në katin e parë ka prishur një mur të brendshëm me trashësi të madhe, në përndinë të cilit ka gjetur libra dhe letra në gjuhën arabe të vendosura brenda murit, të cilat po ashtu i ka hedhur. Pronari i shtëpisë dëshon se në murit të trashat të shtëpisë ende mund të gjenden dokumente me vlerë, ndërton ndoshta edhe dokumenti akti të shpalljes së pavarësisë së shtetit shqiptar, ka thënë për median Shqip në Maqedoni historiani Ilirim Dervishi, raporton Dita.